Jemi bashkë në këtë transmetim të drejt për drejt, do të shkojmë në këto momente në një lidhje me Skype me ish-ministrin e Shëndetësisë zotin Tritan Shehu për diskutuar lidhur me situatën më të fundit të COVID-19 në Shqipëri. Zoti Shehu, përshëndetje dhe faleminderit që jeni në Fakt News. Përshëndetje juve, kënaqësi. Zoti Shehu, çfarë po ndodh me virusin COVID-19? Duket në fakt se ky virus është lënë të qarkullojë lirshëm. Më duket se jemi në një situatë jashtëzakonisht rrezikshme në vendin tonë, në nivelet e epidemiologjisë, një situatë e cila rrezikon realisht shëndetin dhe jetën e qytetarëve, përveç ekonomisë, një situatë e cila është me dimensione shumë më të rrezikshme të mëdha se ç'ishte përpara mbylljes apo gjatë mbylljes, e cila ka prekur jo vetëm një numër shumë të madh qytetarësh në infektimin nga virusi, por që siç duket ka prekur shumë dhe institucione shëndetësore, duke nxjerrë jashtë funksionit dhe duke kthyer në vatër infektimi apo ankeq, institucione administrative, si dhe jemi në një shok ekonomik mjaft të rëndë si pasojë e asaj që kaluam. Pra, situata sot është mjaft më e rëndë se ç'ishte përpara mbylljes. Dhe kjo tregon që gjithçka që u bë përpara, të gjitha veprimet që u bë përpara, mungesa një strategjie të qartë të përpashme, përdorimi i elemente të ndryshme për të terrorizuar njerëzit, mungesa e madhe e testimeve, mos përgatitja dhe mos mbrojtja e sistemit shëndetësor, mos përgatitja e sistemit shëndetësor për të përballuar epideminë, e të tjera, tregojnë që ne kaluam një dështim të madh, absolutisht. Menaxhimi i kësaj periudhës së parë ishte dështim i plot, dhe sot kemi të bëjmë me reperkusionet e pasojat e saj, nuk kemi të bëjmë me një valë të dytë, absolutisht. Kemi të bëjmë me po atë valë që ishte, e cila ka marrë dimensione për shkak të keq menaxhimit dhe për shkak të dështimit të plot të gjithçkaje që u bë nga shteti në periudhën e parë, apo akoma më keq që u bë për të terrorizuar njerëzit, duke shkelur edhe elementet demokratik, apo duke krijuar dhe të tilla mundësira për grumullime dhe protestat si shëmbja e teatrit, apo shëmbja në Bilikoj në kohë epidemie të cilat janë absolutisht janë vepra kriminale, jo thjesht nga ana e asaj që shëmbet, por edhe për shëndetin e njerëzve dhe nga ana epidemiologjike. Zoti Shehu, çfarë komenti do t'i bëni të faktit që të gjithë personat të intubuar ndrojnë jetë? Si janë statistikat në botë? Personat të intubuar sa shanse kanë që të mbijetojnë? Së pari unë do them njëherë që të gjitha nivelet e sistemit tonë shëndetësor ngelen të paprigatitura që nga janari deri sot. Padyshim sistemi shëndetësor është një sistem i cili edhe më para lindte shumë për të dëshiruar, shumë larg standardeve europiane në të gjitha nivelet e financimit, numrit të mjekëve, cilësisë së strukturave dhe çdo gjë tjetër. Por paktën ishte një periudhë që mund të shfrytëzohej për të forcuar sistemin shëndetësor, nuk ndodhi kështu. Dhe prandaj ky sistem shëndetësor sot është në gjendje të tillë, mjaft të vështirë, jo vetëm për shërbimin dhe për kujdesin e smurëve me Covid, por edhe në smurëve të tjerë, të cilët kanë patologji të ndryshme, sepse qytetarët kanë nevojë të trajtohen jo vetëm për Covidin, por edhe për shumë elemente të tjera. Ndërsa në lidhje me Covidin, do them se kujdesi pashor vazhdon të jetë përsëri pa përgatitur, i pa mbrojtur, i pa pajisur, i pa instruktuar, për të qenë pjesë në të përpjekje për ndalimin e epidemisë, kur kujdesi pashor është thelbësor në këtë rast. Së dyti, gjithçka është koncentruar në nivelin spitalor në Tiranë. Nuk është bërë asgjë për të forcuar kapacitetet rajonale të klinikave tona të smundje infektive, klinikave që do të përdoreshin për të gjë, terapive intensive dhe asgjë të tillë. Së treti, vepërmirësimet që janë bërë në Tiranë, struktura shëndetësore janë akoma larg standardeve europiane. Fatkeqësisht, në seksionin e kemi humbje të mëdha në smundje të rënda, kemi humbje shumë të mëdha. Kjo jo për fajt e personelit, jo për fajt e mjekëve, të cilët realisht punojnë me një devocion të plot, por kjo për fajt e përgjegjësitë të atyre të cilët jo vetëm nuk e pajisën të fare qendrat e reanimacionit dhe nuk realizuan ato në standardet europiane, por edhe në këtë periudhë nuk bën asgjë për të përmirësuar rrënjësisht cilësinë e shërbimit dhe cilësinë strukturale të qendrave të terapisë intensive në Shqipëri, që janë elementi më i rëndësishëm në këto momente për shpëtuar jetën e njeriu, për shpëtuar smundjen nga vdekja. Mos harrojmë se në Itali, brenda një periudhe 2-3 javore,
u dyfishuan kapacitetet reanimatore të gjithë vendit, u ngritën qendra të mëdha reanimacionit, që u ngritë që u transformua Panajiri i Milanës në qendër të madhe me 163 të reanimacionit, ultramodern, dhe të gjitha këto bën që të përballohet dhe të dilet nga kriza e rëndë që pati Italia në fillim fare. Nëse ne në vazhdim kemi numre të rënda. Absolutisht. Ju përmendë ju thatë si janë statistikat e jetëgjatësisë apo shpëtimit atyre të cilët janë smur të rëndë. Unë po them të gjë, që në të gjithë statistikat e përgjithshme në vendet e zhvilluara europiane, në vendet europiane është që shpëtueshmëria atyre që kanë deri në formare drejtuar është nga 60 deri në 70%. Ndërsa shpëtueshmëria atyre që kanë në procedura akoma më speciale e mjekimi, siç është ECMO, e cila fatkeqësisht nuk ekziston në vendin tonë, nuk mor asnjë mas për të sjellë së paku një numër të konsiderueshëm ECMO në Shqipëri, është 50%. Pra, realisht statistikat tona në drejtim janë shumë të dobta dhe shumë negative. Dhe kjo është i dedikohet strukturave, pajisjeve, materialeve të mjaftueshme të konsumit, absolutisht mosvënies në eficiencë të asaj që mund të vihet në eficiencë dhe mos ulëzimit të kapacitetet tona të përgjithshme reanimatore që ka Shqipëria. Unë me këtë do të përgëzoj personelin mjekësor, duke filluar që nga reparti infektiv, që nga terapitë intensive, që nga shëtitjet ndroqi, që ata mjekë të kujdesit parësor të cilët të pambrojtur punojnë dhe infektohen, absolutisht për atë që bëjnë. Por fatkeqësisht ata punojnë, por Shqipëri, por qeveria nuk punon. Shqipëria sot është një vend pa kryeministër, është një vend pa qeveri, e cila realisht ka bërë dhe ka lënë në të mënyrë zhvillimin e kësaj epidemie së bashku me komplikacionet e saj, në rënie të lirë, jashtë kontrollit, gjë cilën në mënyrën do thoya shumë papërgjeshme që komiteti e deklaron dhe e thotë pa u thelluar dhe pa dhënë asnjë konkluzion dhe asnjë vlerësim të saktë, duke thënë se jemi në fazën e transmetimit komunitar, ku kjo do thotë të jesh realisht në fazën e jashtë kontrollit të epidemisë. Pra, në këto kushte, unë gjykoj se situata shumë shqetësuese. Absolutisht. Situata është e rrezikshme, dhe nëse nuk merren masat e menjëhershme, nëse nuk përcaktohet një strategji e qartë urgjence, pastaj një strategji e qartë stabiliteti, dhe pastaj një strategji e qartë dalje, unë mendoj se asnjë kush mund të parashikojë në çfarë dëme do dalim nga kjo situatë, e cila sa do vi duke filluar dhe veçanërisht me afrimin e muajve të vjeshtës, situata do të bëhet shumë e rëndë për shkak se epidemia do shtohet, pasojë grumbullimin të njerëzve në ambientin familjare, për shkak të ftohtit dhe lagështisë që forcon veprimin e virusit, për shkak të interferencës së viruseve të tjera të cilët ulin imunitetin e organizmit, pra për shkak nga më të ndryshme në punon. Pa llogaritur humbjet e problemet të mëdha që krijohen sëmundje dhe patologji të ndryshme, kardiakut, ata që mbulojnë të heparit, ata që kanë probleme të ndryshme, të cilët realisht kanë nevojë për një trajtim të plot mjekësor, por që fatkeqësisht spitalet tona, institucionet tona shtetërore punojnë të vendosen në presion dhe në një gjendje të tillë kaq të vështirë nga kontaminimi dhe nga paniku, padyshim është e vështirë të japin atë që duhet. Zoti Shehu, ju jeni mjek dhe i njihni shumë mirë shërbimet shëndetësore. Folët më parë në fakt edhe për mjekët e spitaleve, po konkretisht, çfarë shërbimi ofrohet në spitalin infektiv dhe është ky repart i specializuar për këtë sëmundje? Unë them se mjekët dhe kolegët e spitalit infektiv përpiqen të bëjnë maksimumin e mundshme brenda standardeve që kanë ata dhe brenda mundësive që kanë ata. Tu kërkohen masa urgjente nga shteti edhe për të dekongestionuar spitalin infektiv, jo vetëm thjesht me sanatoriumin, por veçanërisht për të ngritur, së pari për të mbrojtur spitalet, së dyti për të mbrojtur personelin shkencor jo vetëm në repartet infektive, së treti për forcuar terapitë intensive. Kërkohet ajo që bën italianët. Krijimi i qindra poste të reja të terapisë intensive, padyshim të jo qindra, por qindra poste të reja të terapisë intensive, duke pasur një buxhet të konsiderueshëm për të gjë, për të përballuar komplikacionet dhe për të ulur vdekshmërinë e sëmundjeve rënd. Dhe pastaj padyshim gjitha masat e tjera, në të gjitha hallkat duke filluar që nga terreni poshtë me testimet, duke përdorur termin test, identifiko, izolo, mjeko, që është thënia absolutisht më e rëndësishme që duhet të aplikuar dhe implementuar në vendin tonë dhe që nuk po implementohet. Sepse unë shikoj që ne së pari nuk kemi një strategji.
Së dyti nuk kemi metoda. Së treti, Ministria e Shëndetësisë paraqit akoma strategjinë e muajit të prill dhe maj. Ajo është strategjia e dështimit. Absolutisht. Ajo strategji tashmë është vdekur. Sot kërkohet një strategji tjetër kryesisht urgjente, si thash, strategji pasaj stabiliteti dhe strategji dalje. Fatkeqësisht, unë e kam konsideruar dhe konsideroj të domosdoshme në këtë momente kërkimin e ndihmës ndërkombëtare. Ardhin këtu dhe vendosin në terren të specialistëve, të logjistikës këtyre, gjë e cila në radhë të parë duhet kërkuar te Italia, si një vend partner jashtëzakonisht rëndësishëm për ne, por si një vend i cili ka krijuar një influencë të madhe në këtë periudhë në përballjen me ato tragjedinë e parë të episodit të Covid-it. Së dyti që aktualisht ka kapacitete të lira sepse Italia ka dalë pothuajse fare nga çështja, me ky problem, dhe së treti, i cili preket shumë dhe direkt nga kontaminimi i Shqipërisë dhe sepse marrëdhëniet tona janë shumë të ngushta midis dy vendeve tona. Pra, duhet menjëherë kërkuar një mbështetje ndërkombëtare. Mbështetje ndërkombëtare që në përgatitjen e një metodike të qartë, në implementimin e saj, në postimin e logjistikës tonë dhe në daljen përpara dhe pastaj fillimin e shërimit nga epidemia. Nëse nuk bëjmë të gjë, fatkeqësisht unë nuk shoh element shumë pozitiv. Dhe do thoya se do ishte gjë më e rëndësishme të bënim për këtë moment dhe pastaj së bashku të ecim përpara në përballimin e epidemisë. Zoti Shehu, lidhur me strategjitë, sipas gjykimit tuaj, a duhet të rikthehen masa të izolimit? Shiko, ne provuam izolimin. Ne provuam gjatë. Shumë tash. Duke kaluar në absurditete. Duke nxjerr tankset, duke nxjerr mitralozat, duke terrorizuar njerëzit nga kryenisi ditën sa herë në ditë, duke shpiku metoda njoshe të dalë, jo buri me gruan, jo djali me vajzën, e ca gjëra të tjera që ishin absurde. Dështuam krejtësisht. Pse? Sepse mungoi ajo që është themeli të rastit, strategjia inteligjente, metodat inteligjente, të cilat janë shumë të gjëra, dhe po mbiten shumë thjeshta, që thash pak përpara në këtë tani. Test. Lidhur me vendimin e maskës, e cila është bërë e detyrueshme në fakt, a besoni dhe se mund të shpresohet në një normalizim të virusit? Së pari herë kjo maskë është shumë e vonuar. Italianët e implementuan që në fillim ditë e parë të majit të detyrueshme. Kjo maskë do është implementuar menjëherë me hapin, ja kemi thënë që herë. E kemi kërkuar me forcë. Asnjë përgjigje s'kemi marrë. Masa është mbi 2 muaj gjysmë e vonueshme për vendin tonë. Absolutisht. Dhe këtu unë mendoj se kjo do ka sjellë pasoja shumë të negative, të rrezikshme dhe dëmtuese për shëndetin e njerëzve dhe të ekonomisë së njerëzve. Së dyti, dhe masa e fundit e qeverisë, që u belbëzuat sa ditë të parë nga ai komitet, është gjysmake dhe shkëlqyare. Së pari, thuhet që qytetarët duhet të vënë maska në ambiente të mbyllura. Unë thoj problemi nuk mjafton kaq. Maska duhet përdorur jo vetëm në ambiente të mbyllura, por edhe në ambiente të hapura, ku ka koncentrim me njerëzish, apo ku distanca e njerëzve është në 2 metra. Merrni protokollin e Italisë dhe shikoni si është. Situata jonë është më e vështirë se në Itali. Merrni protokollin e Spanjës, dhe shikoni si është, implementoheni. Nuk kemi pse bëjmë improvizime vetë. Pra masa gjysmake. Së dyti, në vendim thuhet do përdoren maska jo mjekësore. Çfarë tipi është maska mjekësore? Ka tipe të ndryshme maskash. Edhe çdo maska ka nivelin e sigurisë së saj. Duhet të përcaktuar qartësisht lloji i maskave që do përdoren. Bile mundësisht të bëhet ajo që është bërë në Itali dhe në Spanjë, përcaktohet lloji i maskave edhe sipas moshave të qytetarëve që duhet përdoren. Së treti, thotë që qytetarët janë detyruar të vendosin maska. Unë shtrëpyetjen, ku do i gjen maskët? Sa kushton maska? Shteti është përgjegjës për sigurimin e maskave të cilësisë për qytetarët dhe jo për përdorimin pasaj sa mballoma me lecka, thjesht për të thënë që bura maskë. Sa e shprehje e qeverisë që thotë maska jo mjekësore, jo medikale, i lë shtek pasaj për çdo gjë që mund të vendosë në hundë në buzë. Nuk është kështu. Shteti duhet të përcaktojë qartësisht llojin e maskave, mënyrën e vendosjes së maskave, ku do vendosen maskave dhe jo vetëm në ambientet e mbyllura, siç e ka përcaktuar Italia, Spanja dhe vendet e tjera. Së treti, shteti duhet të garant i sigurimit të maskave të qytetarëve. Një pjesë të madhe
gratis, në një masë në ditë, jo një masë në 10 ditë, një masë në muaj, po masa ndrohet çdo ditë, se nyshe kthehet në burim infeksione vetë maska, nga një masë në ditë, apo do t'i sigurojë një pjesë tjetër qytetarëve që mendon që mund paguajnë diçka me çmime të kontrolluara. Në Itali, për maskat kirurgjikale, çmimet janë 0,5 euro copa, për ato që janë me para pagetë tjetër janë gratis. Në Spanjë janë akoma më të ulta, janë 0,2 euro copa, çmimi i maskat që garanton shteti me çmime të kontrolluara. Ky është shteti dhe prandaj është shteti. Sheri këto gjëra shikon. Dhe se fundi, unë do them se ai vendim ka vetëm një gjë të qartë. Gjobën e qytetarëve. 20.000 lekë gjobë për vjetra nëse nuk vë maskën. Nuk është vetëm gjoba. Pas të rritë gjoba dhe kontrolli, shteti mbush detyrimet e tij. Përsaton qartë kriteret, llojet, metodikat, furnizon qytetarët dhe pastaj vë penalitetet. Një shtet i cili vë vetëm penalitete, absolutisht nuk është shteti i qytetarëve. Dhe i bën gjëra vetëm për të kaluar radhën, apo edhe për të mbushur buxhetin e tij, dhe jo për të shpëtuar për të përmirësuar jetën dhe shëndetin e qytetarëve, edhe vetëm për të shpëtuar jetën e qytetarëve. Pra, nuk vetëm që u bë me 2 muaj gjysmë vonesë kjo gjë, ku dishte bërë shumë më parë dhe ku pasojat janë shumë të rënda, edhe nga ajo vonesë e madhe, prapse prapa i vendimi është gjysmak dhe hile qartë ndaj qytetarëve, dhe as pak absolutisht racional se duhet ishte shumë i plot dhe shumë në favor të qytetarëve. Zoti Shehu, a ka shpresë për prodhimin e vaksinës nga kompania amerikane Moderna dhe sa kohë do duhet në fakt për një imunizim të gjithë botës? Unë i kjosh një pyetje për $5 milion doktore. Është një pyetje vështirë që unë nuk mund t'i jap përgjigje. Është një pyetje që diskutohen sot gjithësisht në nivelin më të lartë të shkencëtorëve të botës. Kam dëgjuar së fundmi që gjërat kanë ecur mirë në vaksinën qoftë në Izrael, qoftë në Gjermani, qoftë në SBA. Shpresojmë të gjenden sa më parë. Absolut. Por ama, deri ditën që vaksina të bëhet e përdorueshme dhe aksesueshme nga njerëzit, duhet punuar mirë, qartë, sensibilizuar qytetarët për të mbajtur masat, por ama qytetarët duhet të instruktohen, të pajisen, shërbimi shkencor duhet mbrojtur, të gjitha duhet përcaktuar qartësisht në mënyrë që të minimizohet kontaminimi dhe të minimizohet pasaj kolapsi i sistemit shkencor dhe humbjet e mëdha të njerëzore që po ndodhin realisht sot te neve. Pra, unë mendoj se atë çështjen se kur do jetë vaksina është një çështje që diskutohet në nivele të tjera shkencore. Shpresoj të kemi lajme të mira, absolutisht, por ama ndërkaq ne duhet të marrim masat tona që të arrijmë sa më pak humbje në ditën që do të arrijmë të bijmë në kontakt me vaksinën. Zoti Shehu, në vendet europiane në fakt që u goditën së tepërmi nga COVID-19, kemi patur një ulje të infektuarve, ndërsa vendet ballkanike shënojnë një trend rritës. Pse erdhi kjo? Shko, Italia sot po kryse ka dalë, Spanja ka dalë, po kryse, Franca po kështu, Britania po kështu. Se u menaxhua mirë, se u menaxhua qartësisht, se u menaxhua me masa inteligjente, se u menaxhua me struktura, se u menaxhua duke mbrojtur sistemin shkencor. Italia që pësoi goditjen më tragjike në fillim fare, si pasojë e mosvlerësimit, nxorri mësimet dhe shumë shpejt e menaxhoi qartësisht. Dhe po vazhdon ta menaxhojë sot. Ju shikoni sot, kryeministri italian është vazhdimisht, vazhdon ta menaxhojë ai, i qetësi dialogon me njerëzit, debaton me specialistë, bën diskutime, merr masat dhe ecën përpara. Kurse te ne, kryeministri jon në ato periudha ditë 50 ditë televizor duke terrorizuar njerëzit, sot është zhdukur. Ku është kryeministri sot? Ku do të ishte në krye të punë, në krye të përballjes? Pse ka humbur kryeministri sot? Pse është zhdukur kryeministri sot? Shqipëria ka nevojë për kryeministër. Ky kryeministër ka ikur tashmë. Shqipëria ka nevojë për kryeministër për të valluar të keqet madhe, që ka zënë si pasojë keq menaxhimit nga kjo qeveri, nga ky kryeministër. Prandaj unë them që në ato vende ku menaxhua keq, Kosova e menaxhoi keq. Shumë keq e menaxhoi Kosova deri kohë pas. Tash ka filluar të marrë masa inteligjente Kosova. Maqedonia e Veriut e menaxhoi keq, ja them. Mjaft keq e menaxhoi Maqedonia e Veriut deri pak kohë para. Dhe është në gjendje. Shqipëria menaxhoi akoma më keq dhe është në këtë gjendje. Pra, absolutisht fajin nuk e ka virusi, fajin se ka Ballkani, fajin nuk e ka ajri, fajin e ka përgjegjësinë, fajin e ka menaxhimin dhe përgjegjësinë e ka ata që menaxhuan keq këtë epidemi në Shqipëri, siç u menaxhuar shumë në vende të tjera që ishin pozitiva shumë të vështira si Shqipëria, dhe sot kanë dalë dhe po ecën e sot jemi jo vetëm epidemiologjikisht shumë keq, jo vetëm misionin shkencore në kolaps,
Jo vetëm me një ekonomi të shkatruar, por jeni të izoluar nga bota. Kjo është pasojë. Dhe ja kam thënë prej kohësh, hapni laboratoret e Shqipërisë. Testohet kudo në çdo laborator që mund ta bëjë të punë. Janë shumë laboratorë që mund të testojnë, qoftë nga ana molekulare, qoftë nga ana imunologjike. E më të mbyllur. Pse? Për ta lëvizur pas shifra me një çelës për tavolinës. Për ta mbajtur jo transparente, për ta mbajtur të mistifikuar këtë gjë, si një pronë të një personi, dikujt ai person ku e drejta e çdo qytetari është të testohet ku të doj, sa herë të doj dhe si të doj, se është një drejtë universale për shëndet kushtetuese për çdo qytetari sa kush në botë të drejtë ta pranojë. Në Francë, në Gjermani, jo vetëm që janë hapur farmacitë dhe mund të shkosh në farmaci të bësh testet e shpejta, sa herë të duash, por kanë aktivizuar të gjitha laboratoret veterinarike për të bërë ekzaminimet, sepse sa më shumë laboratorët punojnë, sa më shumë konfrontim të kesh, sa më shumë rezultate nga burime të ndryshme të kesh, aq më shumë konfirmohet shkenca dhe aq më shumë i mirë shërbet publikut. Zoti Shehu, unë ju falenderoj shumë për gjithçka ndan bashkë në Fox News. Ju uroj shëndet dhe punë të mbar. Faleminderit juve, mirupafshim. Kemi qenë në një lidhje të drejtë për drejtë me ish-ministrin e Shëndetësisë zotin Tritan Shehu, ku kemi diskutuar lidhur me situatën më të fundit të COVID-19 në vendin tonë. Shkojmë në një hapësirë publicitare.